Unë them që bashkimi demokratik për integrimi vetmi të jetë në këtë hapsirë. Jo, kurën e kurës këtë asë nuk e dëshëroj, asë mëse dëshëroni. Sepse të qenurit e një partia është shumë i damshëm. Ne kemi nevoj për dy parti. Njën e në pozit, tjetra opozit. Kush është maj mirë? Vlerësojnë qytetarët, vlerësojnë votuesi, vlerësohet puna që bëhet. Por, nuk jam edhe për të shpallë armiqësi, sepse janë krijuar, po të përpiqemi të bindim, s'paku bile letë bëhen gjithë bashkë të vegjëlit. Dhe, dikush edhe mund të mendoj, po, zotni, ti e kryetarin, që na i bën bashkë të gjithë ata tani kundër nesh. Faktikisht, po të mendosh si bashkim demokratik për integrim, është e vërtet që unë po kërkoj të bëhen bashkë të gjithë kundër bashkimit demokratik për integrim.